Shikues të Vision Plus, përshëndetje, do të jemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër, sipas të dhënave nga Shërbimi Meteorologjik Ushtarak. Shqipëria ditën e sotme është ndikuar nga kushte atmosferike të paqëndrueshme. Moti ka qenë me vranësira mesatare deri të dendura, ndërsa rreshtet e shiut kanë qenë prezente me intensitet të ulët në pjesën më të madhe të vendit, ndërsa lokalisht në veri perëndim dhe në qendër të vendit, rreshtet e shiut kanë qenë me intensitet deri mesatar. Era ka fryrë me drejtim nga kuadrati jugut me shpejtësi 7 metër për sekond në Bregdet dhe Lugina. Era ka fituar shpejtësi deri në 11 metër për sekond, dallgëzimi në Adriatik dhe Jon ka qenë 2 deri në 3 ball. Temperaturat u regjistruan në vendet malore nga 8 deri 19 gradë Celsius, në vendet e ulta nga 11 deri 23 gradë dhe në Bregdet nga 13 deri 23 gradë Celsius. Ditën e martë, vendi ynë do të ndikohet nga kushte atmosferike të paqëndrueshme. Moti parashikohet jetë me vranësira të cilat gradualisht pas orëve të mesditës dhe kryesisht pasdite do të lokalizohen në zonat malore. Rreshtet e shiut do të jenë me intensitet të ulët në pjesën më të madhe të vendit deri në orët e mesditës, më pas gradualisht rreshtet do të lokalizohen vetëm në zonat malore deri në orët e mbrëmjes. Era do të frymë drejtim nga kuadrati veriut me shpejtësi 7 metër për sekond, në Bregdet dhe Lugina era do të arrijë shpejtësi deri në 15 metër për sekond, dallgëzimi në Adriatik dhe Jon do të jetë 2 deri në 4 ball. Temperaturat parashikohen në vendet malore nga 7 deri 17 gradë Celsius, në vendet e ulta nga 10 deri 21 gradë dhe në Bregdet nga 12 deri 20 gradë Celsius. Rajoni i Ballkanit ditën e nesërme do të jetë në ndikimin e kushteve atmosferike relativisht të paqëndrueshme. Moti parashikohet me vranësira në pjesën e parë të ditës dhe më pas do të kemi mot kryesisht të kthjellët në të gjithë rajonin. Për sa i përket kontinentit evropian, nishët britanik, vendet skandinave, Europa lindore, Brigjet e Egjeut pritet të jenë në ndikimin e masave ajrore të paqëndrueshme, të cilat do të cillin mot me vranësira dhe me rreshtje shiu. Ndryshe paraqitet situata në pjesën tjetër të kontinentit, ku ndikimi i masave ajrore të qëndrueshme do të cillë mot të kthjellët me vranësira të pakta dhe kalimtare. Tu kemi përfunduar, më falenderoj për vëmendjen, bashkë në takofshim.